Në kishat e manastirët e Kosovës, mbrëmdhë sot janë mbajtur liturgjitë me rastin e krishtlindjeve ortodokse. Liturgjia qendrore është mbajtur në manastirën e Gračanicës, ku morën pjesë edhe zyrtar nga Serbia. Peshkopi Teodosije, drejtuesi kishës ortodokse serbe për Kosovën, tha se është shumë rëndësishme që në vend të ketë paqe me fqinjët. Të jedino možemo imati ako imamo Krista u sebi, ako smo se pomirili. Ne mund ta kemi atë vetëm nëse kemi Krishtin në vete, nëse jemi pajtuar me veten tonë dhe nëse jemi pajtuar me Zotin dhe nëse kemi dashuri për Zotin. Vetëm në këtë mënyrë do të jemi në gjendje të duam fqinjet tanë dhe të kemi paqe mes nesh, të kemi durim, falje dhe të veshim rrobat e drejtës, rrobat e dasmës me të cilat Krishti do të na njohësi të tijet, kur të qëndrojmë para ti, tha ai. Shefi i zyrës për Kosovën në qeverinë e Serbisë, Petar Petković, tha se krishtlindjet ortodokse janë forcim i shpirtit që serbët të mbijetojnë dhe të qëndrojnë në Kosovë. Jer svaka nova kuća koju sagradimo, svaki novi put koji izgradimo, çdo shtëpi e re që ne ndërtojmë, çdo rrugë e re, çdo spital i ri ndërtesë, kishë që ndërtojmë është një hap drejt paqes dhe përparimit. Dua të theksoj se shteti i Serbisë, qeveria e Serbisë dhe presidenti Aleksandar Vučić janë gjithmonë me njerëzit e tyre në Kosovë dhe do të bëjmë gjithçka në periudhën e ardhshme për të ndihmuar njerëzit tanë për të mbijetuar këtu, tha ai. Udhëhecit politik të Kosovës ndërka që i përgëzuan besimtarët ortodoks me rasin e krishtlindjeve me thirrjet për paqe, tolerancë e mirëbesim. Ata tha në urimet e tyre se festa e krishtlindjes kthejnë ndjenjen e bashkimit. Solidarizimit, mirëkuptimit dhe tolerancës ndërnjërzore, duke bërë thirrje që të mendohet më shumë për ata që janë në vështirësi dhe duke shtrirë dorën për t'ju dhënë shpresë e besim. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.